fitore së madhe të gjatë. Eduard Duro bëhet kryebashkiaku i radhës që merret i pandehur nga SPAK, një hetimi nisur disa muaj më parë për kreun e bashkisë Devoll pas denoncimit të një biznesi lokal. Bëri që prokuroria posaçme t'i komunikonte akuzën e shpërdorimit të detyrës Duros, e cili dyshohet se ka firmosur licencimin për subjektin Genci Petrol si karburant mbi një objekt ndërtimi paleje. Autorizimi është firmosur më 29 shtator 2020, vendimi i cili sipas prokurisë së posaçme është bërë në shkelje të ligjit, por nuk mendon kështu kryebashkiaku Duro, i cili përmes një reagimi thotë se ka respektuar vetëm ligjin. Sektori Tatim-Taksave ka dhënë autorizim për shitje karburanti brenda dhe konform ligjit. Shtetasit JK dhe MK kanë bërë denoncim se ky dokument nuk duhej dhënë subjektit Genci Petrol. Kam firmosur çdo gjë siç e kërkon ligji dhe nuk bëhet fjalë për shpërdorim detyre, por për detyrë të plotësuar në kushtet e një kryetari bashkie. Mbrime për Raport TV kanë bërë media se licencimi i karburantit në pronësi të biznesmenit Genci Çakëri nuk është i vetmi episod i shpërdorimit të detyrës nga ana e Duros. Eduard Duro është zgjedhur kryetari bashkisë Devoll në zgjedhjet e vitit 2019, ndërsa u rizgjodh në 2023.